Pas bujës që bëri programi, ish konkurenti e thot troç, kush jemi ne, vetëm të papunët na kanë shikuar. Programi dashuris, pa dyshim që ka te kaluar parashikimet duke arritur një shikueshmëri shumë të lartë. Kjo u pa edhe në turin e organizuar nga produksioni. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku morën pjesë edhe ish konkurent, ku numri njerëzit për t'i takuar kudo ishte te i madh. Për këtë ka folur dhe ish konkurenti Shkëlqim Bega, i cili ishte habitur nga pritja e njerëzve gjatë turit. Unë kam marrë pjesë në dy audicione, pasi doja të takoja konkurentët me të cilët kam krijuar shoqëri, por më ka bërë shumë përshtypje se si të vajza e djem të rinj, prindër dhe fëmijë, dilnin aq shumë për të na takuar. Kush jemi ne? Jemi vetëm ulur në atë karrike. Dikush mund të thotë, kam dhënë mesazh. Çfarë mesazhi kam dhënë unë? Kemi bërë takime, debate, ku i bën çdo lloj çifti? Ka thënë ai në një emision. Po ashtu, ai tha se njerëzit e arsimuar të cilët kanë një punë, nuk e intereson kush je dhe nuk e kanë ndjekur emisionin, vetëm njerëzit e papunë na kanë ndjekur, ka shtuar Shkëlqimi në fund. Thank you.